Kemi kaluar në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme, do të flasim për situatën politike, do të flasim për 8 kërkesat e studentëve. Me mua është bashkuar Nora Malaj, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, një ditë sa më të mbar. Mirëmëngjes, mirë se u gjej, uroj shumë mbarësi edhe gjithë që është kohë e ftohtë, po shpresoj që dielli të na ngrojë pak edhe kështu që edhe njerëzit jenë më me energji pozitive. Shpresojmë, do ta nisim duke marrë shprehjen e ditës. Po, ja të shohim se çfarë. Ta zgjidhim së bashku. Së bashku. Besimi lëviz malet, por ju duhet të vazhdoni të shtyni ato, ndërkohë që kryeni lutjen. Shumë e bukur, shumë pëlqen. Po. Edhe kjo që më karon mua është interesante. Zhurma nuk provon asgjë. Shpesh një pul që ka bërë thjesht një ves, ka karit sikur ka bërë një asteroid. E bukur shumë. Nuk e kisha parë asnjëherë këtë në mëngjes në këtë shprehje. Mirë, ditën e djeshme kryeministri ka dalë me shumë vendime qeverie në lidhje me 8 kërkesat e studentëve dhe duket sikur në parim i ka thënë zgjidhje secilës prej kërkesave të studentëve. Kështu e lexoni zonja Malaj? Sa e lumtur do isha që të ndodhte kjo, do isha e lumtur për 3 arsye. Para se vi nga ai sektor dhe kam 30 vite që kam të kontribut në këtë sektor. E dyta, për faktin e një proteste model që kanë bërë studentët, që të kaloj për te faktit të protestës dhe nevojave që ata kanë, duke treguar atë që është shumë e nevojshme të shifet. Besimi që duhet kemi këtë rinj, pasi të rinjt e sotëm janë të rinjt e kohës që në momentin kur e shikojnë që gjërat e tyre nuk realizohen, ata din të protestojnë, ata megjithëse që nuk kanë një kokë apo një kryesi din të organizohen, i kanë shumë të qarta të artikuluara interesat e tyre dhe po ta shikoni edhe në ligjërimin që ata bën, sidomos vajzat, dalluar me një ligjërim jashtëzakonisht shumë bashkohor dhe perëndimor në mënyrën e qasjes, pa eksese, pa urrëtie, po thjesht duke i deleguar problematikat e tyre dhe duke bërë një skaner të situatës. Dhe e treta, të doja shumë që kjo histori të mbyllej duke vendosur në rolin apo në pjedestalin e tij secilin nga aktorët, duke filluar që nga shteti, ke shoqëria, ke profesorati që është shumë i rëndësishëm dhe shumë i vyer, ke pedagogët, ke familjet shqiptare, ke investimi që bëjmë në për arsimin dhe më në fund do mendoja që me të vërtet qeveria vendosi që ta quaj këtë një pakt kombëtar dhe një prioritet mbi prioritetet. Po nga e thëna në të bërë, thot edhe thënja që më rasot, që besimi është shumë i rëndësishëm, por duhet që mbas besimit, ose nga e thëna në të bërë, thot populli është një detitor. Ajo që mua më bën të jem shumë skeptike, e para duke qenë edhe zonjë shtëpie, e di që nëse do të shtrosh një darkë për 50 veta, kur e ke të pa planifikuar, pra kur e ke kaluar buxhetin, detyrimisht nuk mund të kënaqësh njerëzit vetëm thjesht duke i mirëpritur apo duke krijuar një atmosferë festive, po duhet minimalisht të vësh në tavolinë gjërat bazike të cilat kërkojnë një kosto financiare. Dhe unë nga të gjitha kërkesat ose të gjitha aktet VKM-t që dolën nga Këshilli i Ministrave, nuk pash asgjë të qartë dhe të shkruar në buxhetin se ku do merren dhe si do të orientohen, pasi nuk pash që buxheti i arsimit do të ndrojë, nuk pash që do kemi amendime të këtij buxheti dhe ajo që nuk kuptova të paktën në kaq vite se kam unë në administratë që janë gati 30 vite, qoftë në administratën e thjeshtë, qoftë administratën e lartë, për të bërë vendimarrje, pra për të nxjerrë VKM, duhet të mbështetes mbi bazën e ligjit. Dhe të gjitha VKM-t që kanë nxjerrë kryeministri nuk janë të bazuara në ligj. Dhe këto quhen në gjuhën administrative nula, asgjë në raport me idenë që po të jap një gjë, po në fakt kjo gjëja është në letër, por realisht nuk e di se kur mund të realizohet. Në këtë vështrimin tuaj, këto vendime që ka marrë qeveria ditën e djeshme, në parim janë pozitive, japin zgjidhje kërkesave të studentëve, por ato janë të pambështetura në ligj dhe të pambështetura në një buxhet. Absolutisht po, për arsye se ne ja bëm të qartë dhe ju e dini në arsyeja edhe pse hymë në parlament me pozicionin kushtëzues që kishim, lidhej pikërisht me 2 momente kryesore, një me vertikun e politikës dhe 2 me protestën e studentëve. Dhe nuk shkuam thjesht për të qenë pjesë e kthimit në parlament, pas parlamenti aty ishte, nuk është se na kishte ikur, po shkuam për të dhënë disa zgjidhje konkrete dhe zgjidhjet konkrete i menduam duke bërë një amendim të buxhetit, amendim
mendimi i cili nuk kushtonte asgjë, ishte 0.46%, dhe kjo do ta rregullonte, do ta quante shumë legjitime gjithçka që më pas Këshilli i Ministrave dhe kryeministri do të merrte përsipër. E dyta, duke i dhënë edhe një fond të caktuar, fond emergjence, për nevojat që kanë studentët, pasi këto janë nevoja emergjente, të cilat do të jenë më pas dhe nevoja afatgjata që lidhen me gjithë menaxhimin dhe me realizimin e nevoja e asaj çfarë nxjerr sistemi i arsimit të lartë dhe detyrimet që ai ka, dhe e treta, me fazën parapërgatitore për të amenduar këtë ligj, pasi është një ligj që realisht nuk është i zbatueshëm dhe duke mos qenë i zbatueshëm ta bën të pamundur i bashkëjetesën për të realizuar sistemin e arsimit universitar, për të realizuar kërkimin shkencor, për të përgatitur studentët për tregun e punës dhe tregu dijes me tregun e punës dhe studimet europiane kërcasin me njëra tjetrën dhe nuk krijojnë pritshmëri. Kështu që mendoj kjo është si historia e strategjisë që ne pra bashkë kemi bërë me kryeministrin, unë zonja Lindita dhe kryeministri, kemi dhe emrat tanë aty ku vendosëm dhe do të pyes për këtë pjesë. Sepse kryeministri ka thënë që nga janari do të nisë edhe një pakt i dytë për reformimin e universitetit. Në fakt ju keni qenë zëvendës ministre në kohën kur u bë reforma në arsim, një reformë e cila u prezantua me shumë të madhe se do bënte ndryshimin në universitet. Si të duket kjo deklaratë e kryeministrit për një pakt të dytë, sepse ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe një zot tjetër që është ai i akademikëve që thotë do bërë nga e para. Ky nuk funksionon. Kur unë kam qenë në sistemin e arsimit, pra ku kemi bashkëqeverisur bashk, mua më dha përgjegjësia për arsimin parauniversitar. Kemi folur disa herë. Po, disa herë. Nuk isha pjesë e hartimit të ligjit, jo se s'doja unë. Po ju keni qenë brenda institucionet, jo. Dhe kemi patur, duhet ta bëja të qartë për të thënë që unë po hiq përgjegjësinë, pasi përgjegjësinë e kemi të gjithë, aq më tepër ne që kemi qenë aty pjesë, për te faktit që ne kemi qenë pjesë e koalicionit. Ajo çfarë unë shikoja ishte një pamundësi për të bërë se ne ndryshuam sistemin, do të thotë, nga sistemi Bolonjës që u realizua që në 2002 dhe për 10 vite ajo pati rezultatin shumë të mirë sepse krijoi zonën europiane, që do të diploma që mbarojnë studentët tanë njihen në gjithë Europën dhe është një standard shumë i mirë dhe do të shkonim në nivelin e vendosjes së standardit ku dhe kurrikulat ishin njësoj dhe programi njësoj dhe të bëhej i aplikueshëm dhe të mos kishte nevojë më për investime të tjera në edukim. Dhe debatet dhe diskutimet kanë qenë shumë mëdha. Kaluam në modelin anglosakson, që është një model që patjetër, nëse ti nuk e ke minimumi 5% GDP-n, nëse ti nuk ke një traditë të këtij sistemi në arsim, nëse ti nuk bën investime sidomos në drejtim të asaj që quhet zhvillimi i IT-së dhe informatikës, bëhet i pamundur realizimi i ligjit siç po e shohim edhe sot. Kemi patur jashtëmase debate atëherë dhe më kujtohet që në debate sipër i thash do t'ju bëhet i pamundur, madje përpara një viti e gjysmë kam paralajmëruar kryeministrin që nëse ti do ta çosh sistemin e arsimit profesional te Ministria e Financave që sot e kemi pas fare dhe pothuajse në drejtim të paditur. Nëse ju nuk do merrni, nuk do mbyllni gjithë ciklin e akteve nën ligjore se ne ende nuk kemi filluar në ligjin e arsimit lart atë që quhet reforma financiare dhe financat, të cilat nuk kanë dalë dhe si skema dhe sistemi ku shteti duhet bërë garant për të realizuar këtë gjë. Bëhet pothuajse i pamundur për të realizuar dhe e treta, nëse nuk do të bënim amendimin e plot të këtij ligji dhe nuk do të rristim GDP-n e arsimit, ja kam thënë fundi ju do të i tillë sepse do jenë vetë ata studentët që do ngrihen dhe historia kështu dolli mbas një viti e gjysmë. Tani, a qëndron apo nuk qëndron? Jemi midis dy pozicioneve, se dëgjova edhe një vendim tjetër për të marrë dhe për të shikuar dhe për të ndëshkuar historinë e plagjaturave, ndërkohë që ligji i ri i Akademisë së Shkencave brenda ka dhe kodin e etikës ku e përcakton jashtëzakonisht që po ende nuk ka ardhur akoma nuk ka ardhur në parlament, përcakton të gjithë mekanizmat se si mund bëhet kërkimi shkencor dhe çfarë janë aksionet, si realizohet, cilat janë përfitimet dhe tjera e tjera. Ndërkohë që ne në fakt aktualisht kemi një kod etike dhe kemi që në 2010-ën në fletoren zyrtare ka dalë atëre me vendim të Ministrisë së Arsimit të kryeministrit asaj kohe Mqerem Tafaj, i cili përcakton qartë dhe saktë kush quhet plagjatur sipas formave të universitetit. Pra ekziston një dokument i cili ekzistojnë të gjitha dokumentat dhe nuk është e vërtetë që jemi në historinë tabula rasa ku asgjë s'ka ndodhur dhe tani po fillojmë nga e para. Këto janë histori për të gjithë ata që nuk e njohin sistemin dhe këtu tregon ngërçën më të madh që ka gjithë linja e menaxhimit të shtetit, që nuk njeh problemin ose që
ato lekët që kanë shkuar në drejtim pa ditur, që do të fillojnë dal nga dal të shfaqen, nuk mund të justifikohen duke hequr vëmendjen dhe duke trajtuar këtu në një fush ku të ardhurat nuk janë dhe pamundësia nuk është. Pas arrojmë dhe një handikap tjetër, që 80% e akteve nënligjore kanë dalë me shumë vonesë dhe kemi ende 80% sot. 80% e akteve nënligjore kanë dalë me shumë vonesë, ndërkohë që ato duhet të dilnin minimalisht brenda në ligjin e përcaktuar brenda 7 muajve, dhe kjo ishte edhe një debat tjetër që kemi bërë bashkë aty në Ministrinë e Arsimit, se ju thash, kjo infektoi atëre sistemi parauniversitar. Ju e mbani mend që erdhën studentët në universitet që i prita për hyrje në universitet, se lidhej për herë të parë universitetet morën menaxhimin e futjes së studentëve në universitet, por ndërkohë ishin të pagatshëm për ta bërë këtë gjë, se filluan nga një sistem, kaluan në një sistem, është si puna e një makine që ka vendosur të ecë me shpejtësi të madhe, për shembull si të marrim tani të vënë Ferrari të Starosa të ecë me shpejtësinë, ajo nuk mund të ecë dot me 30 km/h, dhe të bëj gara me një makinë të tjetër ku ka qasje tjetër, ku korsia nuk është dhe ku është pamundur për të ecur, dhe o njëri do eci o tjetri do ngeci. Po në këto kushte çfarë duhet bërë? Në këto kushte kemi nevojë për një reformë të re apo për korrigjime në këtë shkemë? Në këto kushte është si puna e saj, më mirë një fund i tmerrshëm se sa një tmerr pafund, që do të thotë jemi përpara një situante pa kokë. E para nuk kemi para. E dyta, nxorëm ca gjëra që i kemi në letër, si puna e strategjisë së arsimit, që e vendosën bashkarisht ta vinin 5% të GDP-s, dhe se prandaj jam skeptike, se do thuash, po pse Onora je skeptike për këtë gjë? Po për faktin se ne kemi të shkruar një dokument strategjik, është dokument qeveritar, që referohen kombëtarët dhe ndërkombëtarët. Dhe aktualisht Shqipëri, vendi, qeveria ka ngelur në klan se nuk e ka bërë këtë detyrimin që ka, që duhet të jepte 5% të GDP-s. Që këtu fillon problemi që ne nuk e kemi në vëmendje, po e kemi thjesht, hajde ta bëjmë tani make-up në radhës, të heqim vëmendjen nga studentët, dhe gafa më e tmerrshme që ka thënë ndje kryeministri, që mua më ka lënë pamend, është se unë do ta kap edhe protestën, se unë i kap të gjitha gjërat dhe unë do ta drejtoj dhe protestën. Kjo është kulmi i o i paaftësisë, o i frikës dhe i panikut, ose kemi arritur në një moment ku ky njeri nuk di çfarë të bëjmë më dhe duhet ta ndihmojmë të gjithë që të iki, për arsye se do të shpëtoj ai i pari dhe e dyta do të shpëtojmë ne. Se është si puna e një menaxherit të një familje, kur një baba është problematik në familje dhe krijon dhunë psikologjike, dhunë verbale, nuk sjell të ardhurat i çon mbi xhoz, i çon në offshore, i çon në vende të paditura, dhe ndërkohë që të gjithë kërkojnë sepse ka nevojë, dhe gjithmonë thotë do bëj dhe bën mbledhje në shtëpi, dhe ndërkohë në shtëpi nuk u jep asgjë dhe fëmijët janë të rritur, atëherë vjen një moment që edhe fëmijët do thonë që më fal, ti je baba biologjik, po ti ne nuk të pranojmë dot për baba, se nuk na menaxhon dot jetën tonë. Kështu jemi bërë edhe ne tani. Pra jemi bërë në një situatë të tillë ku realisht gjendja është më shumë se sa kritike. Kush nuk do t'i shofi mund edhe të gënjej, edhe ta shofi godën gjysmë plot. Por a duhet të besojmë në këto vullnet, sepse pastaj ngelet për të parë nëse këto vendimet e qeverisë do të implementohen apo jo, dhe sa do të implementohen. Ja, shumë thjesht. Si mund të besojmë në këtë vullnet kur Presidenti i Republikës ta dha shansin dhe ta hoqi, po themi, litari nga fyti. Në një moment caktuar, në momentin më decisiv, të bëri një akt qytetar, ta riktheu dhe një herë buxhetin me mirë dashësi, që ti ta shohësh pikërisht për të bërë këto akte. E dyta, ne si opozit, si LSI, duke qenë se kemi dhe më fleksibilitet në këtë drejtim për arsye se kemi ndjekur procesin e ligjit. Bani mend atëre, Kiti Mehmeta ka qenë një nga deputetet më në zë që ka folur fort me zë dhe me figurë dhe ka qenë dhe kundra ligjit, dhe ura dakord që mbasi ta kalojmë të dyja palët, me qenë se ishim pjesë e koalicionit, do të bënim amendimet e nevojshme për të realizuar, gjë që nuk u bë kurrë. E treta, kur ti ne ta japim në tavolinë dhe ti vetëm pse ta jep opozita, je gati që të djegësh gjithçka, si tha, për inat të si me vjere vajta fjeta me mulli gjin, dhe kjo historia kështu është, vetëm për inat pse e sollët ju, unë nuk dua ta bëj, kur ne ja dham dhe mund ta merrte vetë edhe flamurin për ta zgjidhur, se në fund të ditës është kryeministri i një vendi. Pra të gjitha këto të çojnë të mos besosh, se pyetja është, me çfarë do t'i bëj? Si do t'i bëj? Ka nxjerr kartën e studentëve, a e dini ju që për kartën e studentëve vetëm për të krijuar database-in, qendra që e ka detyrim ligjor, duhet të ketë një të ardhur të tillë financiare, e cila nuk mund të realizohet me të ardhurin që ajo ka, që bën punën e saj të përditshme. Ka një buxhet për kartën e studentit, se ka 12 vjet që diskutojnë për kartën e studentit. Nuk ka buxhet karta e studentit. Thjesht ka deleguar institucionet përkatëse dhe ju ka thënë këto ta bëni këtu, këto ta bëni këtu, këto ta bëni këtu, dhe i quan
kartë europiane. Po si mund t'jetë kartë europiane kjo, kur ti normalisht duhet kesh një transport të dedikuar, kur ti duhet kesh institucione të dedikuara, kur të gjitha këto institucionet, si në pushtetin qendror dhe lokal, duhet kenë të ardhurat të dedikuara në zë, ndërkohë që në buxhetin që kaloi nuk pam ndonjë zë të veçantë të dedikuar për këto historira. Dhe të gjitha këto... Po në këtë vend kemi parë që kur duan nxjerrin lekët edhe nga dheu për ofertat pa kërkuara. Vetëm në qoftë se do marri lekët 18 milion euro që ka çuar kjo ofshore. 18 andej 12. Po, do t'i marri, do t'i sjelli këtu, ne do ishim të gjithë shumë të lumtur dhe do thonin bravo, më në fund bëri një mea culpa. Edhe riktheu, po mua më duket që është një situatë realisht thjesht si puna ati. Po të çoj një ftesë për të quajtur që unë e mbylla detyrën time, po brenda kësaj, nëse do të hym me analizë të thellë, do shikojmë që e para ka paaftësi dhe paqartësi juridike, e dyta nuk ka mbështetje ligjore, që është shumë e rëndësishme dhe që e bën nul një vendimarrje, dhe e treta nuk ka buxhet dhe të ardhura, dhe e katërta e ka situatën e universiteteve pa kokë pa këmbë, pra formën e një amebe, ku profesoratin e ka vendosur përballë studentëve, dhe kjo është pjesa më e shëmtuar, dhe i ka bërë profesorët të luftojnë me njëri tjetrin duke dashur që në emër të pseudo-transparencës, duke mos patur vetë transparencë krijon këtë situatë. Pra unë e shoh një situatë kolapsi quhet kjo, dhe në situatën e kolapsit jemi si puna e njeriu që është në koma, dhe tani po i vendosim disa aparatura për ta mbajtur trupin që të mos vdesi. Nëse ne do t'i bëjmë këtë gjë dhe do ta mbajmë të mos vdesi, thjesht sepse kemi egon tonë dhe duhet tregojmë që po, kjo është ligji, mua më duket një gjë e pabërshme. Ndërkohë, studentët kanë lajmëruar edhe ditën e djeshme edhe pas këtyre vendimeve të qeverisë që ata në janar do të rikthehen sërish me protesta, por opozita çfarë do të bëjë nga janari? Sigurisht që studentët, kjo është kauza e studentëve dhe ne jemi në mbështetje të tyre. Pra, ne si opozitë treguam vullnetin tonë që jemi me studentët, duke bërë veprimin e parë, pasi veprimet tona janë veprime parlamentare dhe detyrojnë parlamentin që të marrë vendimarrje, kuptohet deri në momentin kur kemi numrat, pastaj aty ku ka numrat është forca e kartonit dhe e numrit, dhe prandaj bëhet histori numrash dhe jo histori realisht mendimi dhe reflektimi. Sigurisht studentët e kanë shumë të qartë që njeriu nuk mund të gënjehet me gjëra të cilat janë të pabërshme, pasi studentët hyn në fazën e nivelit të menduarit kritik dhe nuk janë thjesht lopri për ty pse që e marrin informacionin dhe për typin, po e kanë të qartë çfarë janë nevojat e tyre dhe cilat janë detyrimet që ka shteti. Po mos folur pasaj për kushtet dhe për historitë e kampusit që është një histori tjetër, e cila brenda ka situata shumë të errta, duke patur parasysh tre lotet po themi, ose tre programe të cilat ende nuk ka filluar i pari, neve morëm fonde ke i treti, ndërkohë që të dyja fondet, e të pari dhe të dytë qeveria si ka bëra transparencë, në këtë pikë opozita do të jetë shumë reflektare në parlament dhe do të kërkojë hap pas hapi. Pra në parlament, do të kërkojë hap pas hapi të gjitha monitorimin dhe menaxhimin, pasi opozita mendon qartë edhe saktë që ky ligj është i pabëshëm dhe duhet patjetër abroguar. Abroguar që të bëhet një ligj i ri i cili respekton traditën, i cili respekton universitetet, i cili njeh kapacitetet dhe nuk kemi pse të shpikim rrotën kur të tjerët i kanë bërë po aq mirë. Do të jeni në parlament, protesta do të ketë nga opozita apo është një vendim që do të merret në ditët e para të janarit? Absolutisht, opozita ka qenë ndoshta gjithë ky vit, po ta shikoni, filloi me protestë, ju e mbani mend protestën e janarit dhe u mbyll me protestë. Ne ishim në mbështetje të studentëve, u munduan shumë të ta largonin politikën me një ide që jo politik në protestë, jo politik në protestë, por në fund u kuptua që nëse vendimarrja nuk bëhet në bazë të institucioneve që quhen demokratike, që është parlamenti dhe votbesimi i tyre, dhe qeveria që e ka institucione e parlamentit detyruese për të dhënë llogari çfarë ka bërë, në të gjitha llojet e interpelancave që mund të rritet që nga kryeministri dhe gjithë ministrat me radhë për gjithë situatën që kemi, se nuk është vetëm situata e studentëve, por situata e policëve që 80% e tyre duhet të kenë jashtë, por situata e vdekjes së foshnjeve të cilat janë dhe ato kanë krijuar një problematikë shumë të madhe, por situata e moshës tretë e cila është në një kolaps të vërtet pasi të ardhurat që ka sot vendi është
pamundur për të realizuar nevojat që ka vendi, po është situata e fasonerisë dhe e tregtarëve të mesëm të cilët kanë kaluar në një nivel krize, pra shohim që shtresa e mesme e shoqërisë sot në Shqipëri nuk ekziston dhe ne duhet të luftojmë për të ndërtuar shtresën e mesme që të vendosen balanca dhe ekuilibrit midis shtresës së oligarkëve ose atij 5% që është më i pasur dhe që menaxhon gjithë vendin dhe bën gjithë politikat në interes të tij, siç ishte rasti i fundit i vendimarrjes që u bë për vendosjen e taksave, ku tatohet përsëri i varfëri dhe i varfëri tartohet jo se ka më shumë të ardhura, po është shumë në numër dhe mbush buxhetin e shtetit dhe i pasuri tartohet më pak duke krijuar kështu problematika shumë të mëdha. 2019 zgjedhjet lokale kanë ndezur Lëvizja Socialiste për integrim motorët? Po, juve keni parë që zonja kryemamdhi, kryetarja jonë e partisë, ka dalë në të gjithë strukturat edhe këto ditë që jemi në festa, ne jemi në për strukturat për të koordinuar, për të organizuar, për të promovuar, po pse jo edhe për të mobilizuar edhe për të investuar bashkë me ta. Jemi shumë të qartë në objektivin tonë. Objektivi i radhës është e para që Zoti Rama të ketë një ikje pa kthim, pasi është shumë e rëndësishme që e gjithë kjo histori e kapur e qeverisë dhe shtetit në të gjithë po themi pikat e saj tregon që sot qeveria nuk menaxhon dot as situata krize, siç është rasti protestës, as situata risku, siç është nevoja për rritjen ekonomike ku e kemi në nivelin më të ulët të saj, as situata menaxhimi të rasteve të ftohtit apo të situatave që moti mund të nxjerrë, që nesër shpresoj shumë të mos i kemi pasi në fund të ditës janë qytetarët shqiptar që ata vuajnë, dhe jemi në atë qasje për të kuptuar që çdo vendimarrje e bërë nga kjo qeveri dhe historirat të cilat ende nuk kanë treguar, pra në vitin e dytë të qeverisë duket sikur qeveria ka mbaruar gjitha mandatet e saj dhe është aq e lodhur se një tren që nuk ecë ndonjë. Diskutohet për ndryshime në qeveri, pyetja e fundit, mendoni se janë të nevojshme? Për mua janë ankth socialiste deri nesër në asamble. Pro, unë them kush do ta marri këto ministrit në këtë derëngje që është shkuar është duket një gjë jashtëzakonshme pasi unë nuk shoh ndonjë zgjidhjen e shoh në politikat që në frymën dhe politikat e qarta që ka qeveria, jo në aktorët të cilat në fund të ditës mundohet që kryeministri të zgjedhë me profil të tillë që të ketë mundësi që të drejtojë vetë edhe arsimin dhe shëndetësinë dhe kudo. Pra, unë dje pash një kryeministër që ishte bërë mbi rektorët, një kryerektor që vendoste dhe thoshte si në historinë asaj dite në Vlorë që i thoshte asaj vajzës ulu ti këtu, ti aty, ti aty, ti aty, ti aty, si regjisor filmash, nuk di të të them që jemi në një situatë që asnjëherë nuk kemi qenë dhe në fakt Shqipëria nuk e meriton të jemi kështu. Le të shpresojmë që gjërat të vënë më mirë. Personalisht në fund viti nuk do doja kur të jepja energji negative, nuk do jepja dhe për përgjegjshmërinë time që kam, për te faktit politikës, si profesioniste dhe si qytetare, do doja shumë që studentët i shohin gjitha gjërat me gjaktëfotësi dhe le të ketë mundësi në zgjidhjen e të gjithë problemeve. Do të mendoja shumë që do t'i bëja thirrje kryeministrit që ta shohë gjën jo me inat, sepse inati të nxin syt, të erë mendjen dhe të impakton për energji negative, të thrasi ekspertët, mos thrasi këshilltarët që duan të heqin duart dhe si Spons Pilatit ja lën fajin vetëm ministres së arsimit, kur në fakt nuk është vetëm ajo, pasi ajo është thjesht menaxhimi i gjës, hartimin dhe ideimin e kanë pas një grup njerëzish, të cilët duhet të mbajnë përgjegjësi për këtë gjë, duhet të dëgjojë më shumë profesorët dhe të mos u bërtasi dhe të ulurasi, po të ketë pak respekt më shumë për ta, pasi në fund të ditës ne të gjithë jemi bërë nga ata profesorë dhe nga profesorë të nderuar, dhe duhet të respektojmë më shumë familjet shqiptare dhe sidomos të rinjt, pasi të rinjt janë ata që të presin nga forma dhe në fund të përcjellin nga përmbajtja. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua, të uroj një 2019 sa më të mbar. Edhe juve. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për emisionin 7 pa 5 edhe për ditën e sotme, do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë, kalofshi një ditë sa më të mbar, mirupafshim.